Në gjykimin tim, lista e Partisë Socialiste e Zotit Rama për 25 prillin është lista, e mora lehen, e thash jam i PD-s, për gjykoj si kundërshtar, është lista e opozitës së nesërme. Është një listë që projekton një kryetar të ri dhe një ngjarje tren Partisë Socialiste. Mund të bëjë unë një listë e PD-s me që... Mirë, pa tjetër, sa të mbaroj unë? Masë të mbaroj unë, Fredi, se të pritë. Unë mendoj që kjo është listë që është përcaktuar nga kjo konsciencë e brëndshme e leadershipit të ri, aktual të PS-s dhe të ardhshëm të PS-s. Kjo është lista e opozitës së re 8-vjeçare të Partisë Socialiste. A ti po e lexon? Kjo është karakteri i parë. Karakteri i parë. Shikon çfarë do të. Karakteri i dytë i kësaj liste është ajo që unë thash dhe më herët. Kjo është një listë e goditur fort, nuk e di me rezultat 100% apo jo, nga presioni ndërkombëtar i ambasadës amerikane për të patur përfaqësues të dekriminalizuar, që është moment, një ndër momentet më historike të kryesisë. Si e lexoni unë me dy fjali? Si e lexoni unë? Kurse po doni listën e PD-s? Po mi mirë. O Fredi, ti e mbrojtë të PS-s, unë bëra kritikën. Ta mbrojtë PD-s, pastaj apo kritikën? Ja, një sekundë tani, po tani. Jo për dëshmërinë e debatit. A jemi në fushë apo luajmë? Tani ta bëjmë me pasime. Po flasim unë për PD-n. Ma dha fjalën Nurnelin. Kjo sepse janë Nurnelin, po sepse është presion për shtetin. Tash prokurori një ka këtu, urdhëro zoti. Të flasim për si e lexoj unë. Si e lexoj listën e PD-s? Si e flet vetë ajo listë, kështu. Zoti Basha ka si leitmotiv si kryefjalë, fjalën ndryshim, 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 për ndryshimin që ai presupozon që do ndodhi mbas 25 prillit. Ndryshimi politik, ndryshimi elektoral, fillon nga ndryshimi i partive politike. Lista e Partisë Demokratike është një list fotokopje e listës së Partisë Demokratike në 2013 dhe e 2017. Dhe nuk është një list e ndryshuar dhe pra që kohë sa nuk ka ndryshuar vetë përfaqësimi i Partisë Demokratike, nuk ka për të ndryshuar as rezultati 25 prillit. E para. E dyta, ka një gjë tjetër. Kjo është një list e cila... provokon një gjë interesante. Në 2013-ën, po me të njëjtët njerëz, paraqitet edhe në 2021-shin. Atëherë unë dushkua nga populli, nga elektorati, nga shqiptarët. Tani çfarë pret? Që shqiptarët i kërkojnë falje dhe po me të njëjtët njerëz ti bën fitus kur para 8 vjetësh i bën humbës? Tani me radhë, me radhë. Ja, ja, Krishtiku, tani ishte për listën e PD-s. Po, tani ishte për listën e PD-s. Po, tani ishte për listën e PD-s. Pritse, goditi listën. Po, vetë shpejt, vetë. Edhe qarë, edhe qarë, edhe qarë. Po, është një PD-s. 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 Po e po dës ka qenë dhe jo, po. Pushtetje dhe latët e tyre. Unë jam e djatha e vërtet, e djatha e pazarë. Pushtetje dhe latët e tyre. Oke. Lista e Partisë Demokratike është një listë e ndeshme me atë që fari kërkojmë dhe premtohet shqiptarve për të zgjedhur datën 25. Një Shqipëri normale, një qeverisje e pastër, një qeverisje e emancipuar. Ke gjë për të thënë për emrat, se kështu fushat, të gjithë nuk po bëjmë fushat, emrat, nuk për emrat. Janë emra, janë emra. Janë emra. Me integritet, për gjithë pak asaj që thaj Fredi, që thaj që kjo është listë. Po, është listë e 2013, 2017, është e njëjta. Është listë e tyre që umbë. Me integritet, janë kandidat të pacënuar nga marrëdhënie me krimin. Kjo është vlerë kjo, mor, kjo është kriter. Kjo është kriter që të zbatuar nga tërë dhe nuk mund ta tundësh ti që janë të pa. Ora është momenti që të shkojmë në BE. Dhe në BE nuk mund të diskutojmë më që ka në gjëja sa koshme se nuk sillën kriminale. Votat e qytetarëve kanë të drejtë. Kanë të drejtë të flasin më shumë se ju. Kanë të drejtë në publikut, Kreshnik, është detyrë. Nuk i shërbeni kështu. Nuk i shërbeni kështu. Do ta mbaroj. Do ta mbaroj. Mund ta tundësh sikur çka ke bërë. Ta mbaroj Albona. Ai ke gjitha këto. Je në garë, futu, provoj, fito. Vota e ndonë. Jo, mua vjen keq. Rusia është e një Shqipërie normale, një qeverisje e nesërme normale. Cilësore dhe individësh me integritet. Se u fol gjatë, domethënë, PS, PD dhe stop. A ke diçka kundër mos e kthemi listave? Jo, nuk kam. Po futuni skanojnë edhe mëra. Futuni, futuni. Më dëgjoj pak, më dëgjoj pak. Konkretisht, lutem. Se është 30% pedagog universitetesh atë. Valbo, ecim. Ka të skanojë. Skanojë, skanojë, skanojë. Po vetë për listën e PD-s kur vi. Kur vi lista e partisë. Nuk personal tani këtu po flasim për tjera parime, po flasim për kandidatët. Atëre, nuk dua fare të bjerë në Gratskën PD-PS, se s'më intereson, domen. Populli tashmë e ka kuptuar shumë shumë mirë. Me argument. Populli ka kuptuar shumë gjëra në këtë. Duhet të ndalem specifikisht e lista e kandidatëve për 25 prillin të Bindjes Demokratike. Sigurisht
që ne kemi patur për qëllim që të sjellim kandidat, të cilët sigurisht nuk e quaj që kemi bërë një gjë të jashtëzakonshme, se është detyrim ndaj publikut.